Shikues të ekranit të televizionit të UTA, qëndrojmë në pjesën e dytë të emisionit të mëngjesit ditë e re. Tani është koha edhe për temën dhe të ftuarin e ditës. Në të gjithë kopshtet në Maltëzi është duke u zhvilluar regjistrimi për fëmijët që dëshirojnë të vijojnë vitin shkollor 2022-2023. Për të na folur se si do vijojnë kësaj radhe regjistrimet, me neve në studio është drejtoresha e çerdhes së Solidaritetit, Elmedie Maraj. Mirë se erdhët dhe faleminderit që prenuat ftesën. Faleminderit edhe juve për ftesën. A mund të na tregoni cilat janë kushtet për regjistrimin këtë vit në kopshtin Solidariteti? Si që cekët edhe juve, regjistrimet në të gjitha institucionet parashkollore publike në nivel të Malit të Zi, po ashtu edhe në institucionin ton parashkollor, kanë filluar që dje, që me datën 25 maj, dhe do të zgjasin deri me 15 qershor të këti viti. Kushtet janë shumë të thjeshta, regjistrimi mund të bëhet në dy mënyra, në mënyrë elektronike, përmes platformës dhe aplikimit në portalin www.upishi.edu.me. Prindrit e fëmijëve të cilët për herë të parë regjistrohen në kopshtin ton, apo janë të regjistruar gjatë vijimit këtij viti të kaluar shkollor, ato do të aplikojnë përmes këtij portali në mënyrë elektronike, në mënyrë të thjeshtë, duke regjistruar numrin e identitetit të fëmijës së tyre. Sa i përket mënyrës tjetër të regjistrimit, se ekzistojnë edhe prindër të cilët ndoshta edhe nuk manipulojnë mirë me këto mjetet bashkohore teknike, mund të vinë direkt në ambientet e kopshtit ton, të interesohen, aty do t'ju jepen informatat të saktuara edhe mund edhe aty të regjistrohen në mënyrë direkte. Ndërsa fëmijët të cilët kanë vijuar procesin edukativo arsimor të rregullt në këtë vit shkollor dhe janë të regjistruar, ato si pas automatizmit do të regjistrohen dhe do të vijojnë prej me një shtator procesin edukativo arsimor të rregullt në kopshtin tonë. Sa i përket lidhjes së kontratave me prindër për qëndrimin edhe për ushqimin e fëmijëve në kopshtin ton, ato do të lidhen në fillim të vitit të ri shkollor. A keni kapacitet të mjaftueshëm sa i përket ambientit, ashtu edhe fuqi punëtore ju si kopsht? Pyetje shumë e vend, kapacitet të mjaftueshëm nuk kemi. Jemi në mungesë të kapaciteteve hapsinore, punojmë në kushte shumë të them të cunguara, për arsye se në një kapacitet të një kopshti i cili është i ndërtuar që në vitin 1979, aty kemi rreth 8 grupe edukativo arsimore, ndërsa në njësi tjera faktikisht i kemi të marrë me qira ambientet, njësi edukative Guacka, si edhe kopshti interaktiv i cili është në shtoj, ndërsa sa i përket njësisë edukative Dallëndyshja për shkaqet moskalimit të sa i përket energjisë elektrike. Aty ishte dashur që të bëhet riorganizimi i tre grupeve edukativo arsimore në kuadër të shkollës fillore Bedri Elezaga. Kështu që kemi nevojë e ceki me plot gojë, kemi nevojë, Ulqini ka nevojë, fëmijët e Ulqinit e meritojnë një kopsht të ri të ndërtohet sa më parë. Pa tjetër. Plan programi me të cilën punohet, a munden fëmijët që kanë vijuar në çerdhe të tjera të inkuadrohen tek ju në çerdhen tuaj dhe të bashkëpunojnë me ju? Po, sigurisht, plan programet ne punojmë me plan program të Ministrisë së Arsimit, ato janë dy plan programe për fëmijët e moshës prej 1 deri në 3 vjeç edhe për fëmijët e moshës prej 3 deri në 6 vjeçare. Ato janë mund të koordinohen dhe mund të vijojnë procesin edukativ arsimor edhe në kopshtin tonë.
Na treguat për kushtet dhe kapacitetin e qerdhes suaj. E dim që e gjithë bota, mund të them kështu, ka kaluar një sfit dhe të vështir pandemike. Po ju si kopshtësi keni menaxhuar, sepse dhe fëmijët e vegjël mund të them janë më të ndishëm dhe si keni menaxhuar këtë periudhë që kaloi? Mund të them me plot vetbesim që shumë mirë kemi menaxhuar, edhe pse kemi pasur kohë pas kohë infektime të kuadrove me virusin COVID, mirë po me koordinimin dhe me një organizim të mirë të stafit, kemi bërë organizimin dhe mbarvajtjen e të gjitha aktiviteteve në mënyrë të rregullt. Këtu në kopshtin ton i kushtohet shumë kujdes higjienës të gjitha ambienteve, qysh me pritjen, do më thënë, me pranimin e fëmijëve, dezinfektimin e duarve, matjes e temperaturës, dezinfektimin e të gjitha dhomave, lodrave, tavolinave, të gjitha mjeteve, po ashtu është bëhet edhe një kontrol sanitar të gjithë stafit, dyherë një kontrollim sanitar nga mjekët epidemiolog që janë të caktuar në bashkëpunim me shtëpinë e shëndetit, dy herë në vit, kështu që edhe stafi i cili është komplet me i pajisur, do të thonë, me këto librezat sanitare, po ashtu edhe stafi i kuzhinës, ku i kushtohet shumë kujdes edhe pjesës së përgatitjes së ushqimit, pjesës së mirëmbajtjes së higjienës, kështu që dua të them që jemi një grup punues, një staf që është shumë, ka qenë dhe është dhe do të jetë dhe shpresoj edhe në të ardhmen shumë i përgatitur për këto sfida që edhe i kemi pasur, por shpresoj që nuk do t'i kemi në të ardhmen, por që do t'i kushtojmë njësoj kujtes si deri më tani. E dim që nesër në orën 18 para qendrës tregtare Cungo organizoni një manifestim, mund ta quaj kështu. Çfarë do të promovoni atë dhe si do të vijoj ai manifestim? Manifestimi është i dedikuar promovimit të regjistrimit të fëmijëve në kopsht. Ka të bëj me një manifestim i cili është në përgatitje rreth 3 muaj nga një staf i gjerë me në krye me edukatoret, të cilët ka barën më të madhe të procesit edukativ arsimor në kopsht. Këtu vlen të përmendni edhe të gjithë stafin tjetër, si cili do të marë pjesë, si motrat medicionale, bashkëpunëtor profesional, logoped pedagog, profesoresha e gjuhës angleze, asistentet, atëhera në stafi i kuzhinës, komplet, do më thonë, procesi, personeli teknik, të gjithë janë të kyçur në planifikimin dhe në organizimin e këti manifestimi. Manifestimi ka për qëllim promovimin e të gjitha këtyre aktiviteteve të cilat ne i bëjmë në kopësht. Do të jetë një manifestim i gëshëtuar me tavolina promovuese, në të cilat do të promovohet aktiviteti i punës edukativo arsimore të edukatoreve, ku fëmijët, së bashku me prindrit e tyre, do të kenë rastin të punojnë, të pikturojnë, të luajnë me edukatore, të shoqërohen, çka është më e rëndësishmja, pastaj të vizitojnë edhe këto tavolina tjera promovuese, ku do të promovohet ushqimi i shëndetshëm në kopshtin ton, jeta e shëndetshme, kujdesi për shëndetin. Do të ketë surpriza të shumta. Sa kohë do zgjas nesër kë? Po, kena planifikuar dikun rreth 1 orë, që mos bëhet edhe monotone, si edhe fëmijët e hupin durimin. Përveç programi promovues me tavolina promotative, këto do të kemi edhe program të gërshetuar edhe me një program kulturor i gërshetuar me valle populore, me valzime ritmike, me pjesë teatrale, kështu që jemi munduar të bëjmë një larmi të manifestimit, të tërheqim prindërit, të tërheqim fëmijët, të shoqërohen, të luajmë së bashku në mënyrë që të kalojmë çaste sa më të bukura. Kështu që me këtë rast
ftoj prindërit, ftoj fëmijët që të na bashkangjiten nesër mbrëmë në orën 18 para qendrës tregtare Sunguet Company, ku njëherit edhe i falenderoj edhe kompaninë e cekur që na ka mundësuar që të realizojmë këtë manifestim para qendrës së tyre, dhe ju falenderoj edhe juve si përsjellës mediatik të manifestimeve tona, të cilat i keni bërë edhe viteve të kaluara. Besoj që do të kemi edhe një bashkëpunim edhe në të ardhmen. Patjetër. Njëherit me këtë rast dëshiroj që nëse më jepet mundësia, patjetër, të falenderoj në emër të gjithë stafit edhe në emrin tim personal, edhe shumë ndërmarrje, shumë persona fizik të cilët na kanë ndej pranë viteve të kaluara, po ashtu edhe këtij viti. Këta janë shumë të përmendëm, por do të përmendi disa prej tyre. Është kompania Solaris, kompania Gragja Commerce, Kalaba Company, Jadran Market, SARS, organizata turistike. Do shta dhe kam harruar në do këndë më fali, kështu që ju jemi falenderues të gjithve. Shpesoj që dhe në të ardhme do të kemi bashkëpunime të mira, si me ndërmarrje, si me persona fizik, persona juridik, me shtëpi mediatike, dhe i dëshiroj të gjithve që të kenë shëndet dhe përparim në të gjitha aspektet të tyre. Me këtë rast dëshiroj që televizionit tuaj t'ju japim një, në emër të gjithë stafit, ju japim një falenderim për promovimin dhe bashkëpunimin tonë që kemi pasur dhe do të kemi edhe në të ardhmen, për promovimin e aktiviteteve që keni bërë të kopshtit tonë Solidariteti. Ju falenderohem në emër të gjithve. Shumë faleminderit, ju jemi mirënjohës. Faleminderit. Ne ju falenderojmë që ishit pjesë e emisionit të mëngjesit dhe po ashtu ju urojmë suksese edhe në mbrëmjen që do organizoni nesër mbrëmë dhe do jemi aty së bashku me juve. Faleminderit edhe njëherë që ndatë kohën të jeni me neve. Faleminderit edhe juve për ftesën. Ju mirëpresim nesër mbrëmë në orën 18:00.